Azi era gjep, faleminderit shumë që ke pranu këtë intervistë për televizionin Glen Kosova, në këtë rast për mua. Faleminderit edhe për juve shumë që me i pet rast, këtë ditë veçantë, është për mua, pikërisht, dhe jo vetëm për mua, por është për të gjithë popullit e Kosovës, sidomos ne që jetojmë në Zvicër. Si e the, ceke mas pare, në gjitha ato që i the, asur, fakt jemi të lidhur me këtë vend, sot kjo ndeshje do tjetë diska e posashme, sot ndoshta kum kalu shumë ndeshje të tjera në kampionate botërore. A dalon emocione? Shumë, se? Jo pak, shumë, se e, është veni jëtë, pikërisht i pare, është Kosova që po ndeshje sot, arriti qëllime tona të kahmosme, të gjithë qytetarve, të gjithë futbolldashtve, sot arritëm të jemi në nivel, s'po thëmë në nivel të Zvicrës, ende një herë se largë me thonë, por jemi e sot ndeshëm me një skuadër ndeshëm, sot me një skuadër jashtëzakonisht madhe, Zvicra është, e, kjo është dëshira, e knasia me madhe, jetës time, po thëmë kështu jutë që jomë, por sot që jepi një intervjistë e lojë një ndeshës Kosova dhe Zvicra. Këtë ditë shumë veçantë edhe për një televizion veçantë. Sigurisht, sigurisht, se për herë të parë kam në rastin edhe me Manuel, dhe faleminderoj shumë. Okej, emocionet për zime, që shpesho, për kë bën tifo sot Azira Gjeta? Është pak... Pyetjem tje. Ja, ta them me lirësi. Është futbol, është kë, është një loj vlezërore, këte mund të quen një loj vlezërore, e cilja të gjithë e quen të, edhe Zvicrën, të cilët kom bisedu me ta, të cilët e lutë të thonë që është një loj vlazërore, do me thonë nësi. Për rezultat pak, nuk po disha me thonë se rezultati pak, do të jemi i barabartë. Qëfar do rezultati dhe tjetë, duha ta përqafoj. Nuk luan Valon Berami ma, së është pjesë e Zvicrës. A keme pas emocionin e njëtë dhe cili është komentit që Valoni nuk është pjesë e ekipit atë Zvicrës? I keme vetëm tre, Zhoka, Shaqiri, edhe Zeqiri. Adnan, po Adnan. Unë jam i knasën që janë këta tre, këtu ju dëshiroj spari të ju në lojtë mirë, ta mënë që i ka hi e një sportistit, kur ta mbronë në gjyren e zdo skuadrës e cile e vesh duhet ta mbronë me një identitet mirë, një futbolist, një sportist i mirë dhe besoj ata do të bojnë lojnë e vete, por edhe një Kosova do të lojnë, se unë Kosova në e posh me burku në Prishtinë. Ke qenë stadion? Po, që isha në atë prezent, kom shku bashkëparate edhe kom ardhë atje në Kosova, më brëmë kom rinë e Zvicër, kështu që... Nga Kosova? Nga Kosova. E si the për këtë Valonit, është e vërteta që është, kësha pasë dëshirë, por, prapë, Baloni ka dhëtë vetën, ka bëjë gjëgjo, këtu kalon e shenja, kalon gjitha, jo me lirë, jo me gjitha ato, Zvicra edhe, aj, thashtë dhe njerë, kështë e qenë mirë, qenë edhe Baloni, se konë edhe ma mirë, por nuk është, prapë se prapë unë e shiqoj e për cilin dishet. Është tonë që shumica stadiumit ka me shenë me tifoz shqiptor, a është tonë që ma shumë ka me pas broritje në kuptimin e Kosovës, flamujt Kosovës, si sot Zvicrës, që shë me ndonë, që shë shë? Në për këtë nuk mune enda me thoë, por si në basë se lojmeve të që mi kanë atë i to, do t'jenë barabartë edhe sot tifoz. E më pyten ata, thasë si do t'jetë Kosova kunder daj Zvicrës. Ashtë ndohë, thash pak, në dësh, për para ka qenë 100% Kosova për Zvicrë, kjo kone, pa diskutim, po, qashtë, tash jemi në dësh, tash jemi do se gjysan këne, gjysan ne, po si do qoftë, tash edhe një herë, është një loj vlëzërore, qëfar do rezultate që do të ndodhet, ne jemi të knaqëm, më thonë të drejten, unë e barazim, kisha pas qef. Okej, okay, nuk muj pat pyt edhe për rejen, për gruan e Valonin këntë raste, cila ka rritur të shpallet kampione olimpike në skiem, është kampione olimpike, ka fituar tartën në olimpiadën dimërore të fundit, po ashtu i ka dhe 3 bronsta, duke përfshirë tash një tartën një të bronst, dhe më herët 2 bronsta tjera. Të është mush shpia me medalje, cili është komendi për rrinë. I cekë atje, jo me, edhe këtë rast jom shumë i knasër, jom mirë njës, me dëvërtet të atakoj një kampionis botërore, të gjitha disiplina në skim, e si të ati plët më ka mush, kupa jenë mush, si të Valonit, si të Larës, dhe kështu që i ka edhe aja i ka plëcu të gjitha që a egzistojnë në skim, kupat i ka fitu të gjitha, kështu që dëshira me mollë, kuptohet, kur t'i kishë dy sportista të ndhenjë, është knasi tjetërish me ta, që ndihmojsh, sonë ju ndihmoj të dyve, ju këmë thonë gjithë mund, ju vazhdo në jetën sportive, por zdo gjo që është jashtë sporti, jo mune, kështu që zdo gjo a kevi arrit me dëshirë dhe jevi, sot jemi krenar shumë që këtë ndeshje, me shumë qytetarë të unë, që të kanarë sot, e për qëllin këtë ndeshje, është diska e posashme. Ju falimderit shumë, juve dhe gjithë Kosovës.
Algjeraj, falemnerit shumë. Me të vërtit ishte kënaqësi, falë sinceritetit që e keni edhe pozitivitetit që rrezaton nga ju.